Abres la puerta! Oh! Ku je loq? Ku je shpirt? Hajde, të kemi kohë më rëna, urime dhe ty. Qa bone? Vetëm fat, dashurisë, shëndet dhe lumturi. O, ishalla, amen, amen, ja Rabbi. Përse do të qëto, o, sa nxehtë. Qa bone? Sa bukur. O, loq aty? Libert. Qysh të kam? Ku je shpirt? Si kalove? Mirë. Mas pari që po do me pi, kena ven t'bardhë. Çaj. Birrë, bek, edhe çaj ka. Çfarë e don çajin? Kamomil, jo, wild? Një gotë ven. Okej. A ban? Pe pi edhe unë një gotë ven me ty. Ambienti qenë ka fantastik, do me thanë. Hej. është pak. Të pëlqen, a? Po. Një pyetje. S'kam fjalë për me, me përshkru këtë në bukur. Zenë me di me qelë, ti apo provoj unë? Unë jam pak ma katunar, po supozoj që ti je pak ma qytetare edhe din me qelë. Po provoj. Qysh kalove mër këto ditë? Së më rakër kam e të pa, diçka më ke zhduk. Jo më zhduk se me punë bre, me koncerte, me studio, me xhirime, me prita që po me naj festival, me naj kanga. Jo, jo, me festivalet, ja, ja kum lan, ja kum lan këtyne tjerëve, festivalet edhe si vjetë. Vitin tjetër kismet na koft prej Zotit me shku. Hajde ishalla. Ama tash hajde ama dhe Hajde. Po a pe man ti të po. lutem. Faleminderit. Opa. A është kjo gota e parë e venës që pe me dikon për vitin e ri? 2020 e para. E para. Hajde. Mira. Mira, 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 mira. S'kom qef me mu shumë. As unë. Hajde mirë gëzuar, mirë se ke ardhë. Mm. Këj tash A të ka ra këto ditë, mu mbledh naj ka, darkë me naj ka në heq? Uh, jo, kom qenë Mbledhesh ti kanjëherë me shoqni, kështu me kolegë, nëpër do i keni do vene caktume që rrini? I kena do vene caktume, po kryesisht ma shumë i fokusum te koncertet, larg familjes. E që do me thonë të që s'del shumë rrallë del, a? Dal seriozisht dal shumë rrallë, që vetë del nëpër qytet vetë kur, kur është në yllën, mm. kur se shumë, kush që këtë më bëjnë, unë më të s'kena pa, më të s'kena pa. Me sa thirrje dhe vjen pa problem. Nëse më thirr, po. Edhe bashkë shumë knaq, kush ka marrë tjetër? Uh, ka marrë Butrinte. Okej. Shkurta. Okej. Është Fife. Okej. E thone. Ma mirë, ma i shumë, ma mirë shumë knaq. është na dhe qëto me gotë me venë. Po, Po thua? Po, po, Jo, po, veç se kishin ata shumë xhelozi rreth e përqark. E di, ishin dek dushmanat. Hej, se kesh tu arru gati. Qa po thua me hongër sonte? Ma vonë, naj sen. Kishim hongër diçka nice. Hmm? Qa po don ti? S'po di. Kisha hongër naj sen ma, ma light, ma lehtë diçka. Ma light, ma lehtë, e ki... Fal veç pak. Hajde. Sushi po hem. Sushi për vit ri. Po pse? Pe ruski salatës në sushi. Po gojle. Ma nice, ta ndrojmë pak. Edhe e mira është që kam bo delivery edhe veç i thirri telefon. Po a di qa problemi? S'di qa me porosit, nejse. 049 725 725. Sushi go. Hajde. Alo, mirë mrama. Si jeni a jeni mirë? Po ju thirri për një porosi, deshta me porosit një darkë, diçka pak ma special, se me thonë drejtën s'po di sakt çka me përzgjedh, për jemi një 4-5 veta, naj specialitet jujin diçka. Çka juve jau merr menja, po jau lo juve n'dorë. Okej. Tjetër? U bo, po. Në Marigon, po. Shumë faleminderit. Tung tung. Dhe këto e binë. Hajde për hajrë. Ti qysh ke kalu këtë vit? Unë e mirë. Që shkoj që e lam pas. Pritë e përcjell, si zakonisht emision, me shoqëri aty këtu pak, edhe unë si te pak jam. Aja po, ai, unë jam, unë e sigurt jam. Bile di më shumë shpesh më thotë dil socializo se shko jeta të najtë më shel. Po, kam dalë këtu në erbol. Unë do shokë që i kom pasë, më kanë qitë pak nëpër sheher, ma shpesh, i kam jashtë vendit për studime. Shok, ah, okej. Që më kanë shti pak mu mbledh me shoqninë e vjetër që e kena, po tash Po tash ti në Pak ranë me thonë, po edhe puna bre, do të me sakrifiku tash diçka, për të me mri diçka, do të... Jo, të shpisë që shmi pa pak ma shpesh, se për shoqni ja po, bojna qarën. Sidomos kur garanti rrin non stop qut natën, se e ki punën tillë me najtë studio, me kriju dhe me të ardhë inspirime. Po zakonisht natën është... Zakonisht edhe në studion ku... ku, ku... Njeri o ma kreativ, ju artistat jeni ma kreativ natën, në studion, në studion ku krijoj, Zakonisht jam munu për shembull kohë pas kohe, ata janë pak ma kallabllak se unë, me jav dirigju orarin e gjumit, që për shembull me fillu naj punë efektive, produktive pe orës 6 mbrëmje, jo pe orës 2 të mëngjesit. Kom dështu vazhdimisht. 2 të mëngjesit, garant. Jo, kom dështu, kom dështu, po që unë edhe në kam së të përrit, që të pak ma rahat. Kom dështu. Tash, shkoj në ora 12 natës, që atëherë çohet Gëzimi, që atëherë vjen Fatjoni. Edhe deri edhe deri në ora 6-7 mëngjes. Po është një fakt shumë interesant që kur bëhet ora 5, e fillon ka pak më zdrit, më kap një farë ankthi. Pse? Nuk e di, do me thonë, zakonisht e kom pas edhe kur kom dalë, qa që rrallë sa dalë, kur dalim prej klubit ose prej çfarë do lokali që jemi, edhe është tu zdrit, më kap një ankth. Se më që do të me kanë njëri flajt. Një njëri normal të me kanë flajt. Kushte normale, kushte normale, psiqike do të me kanë flajt. Na qatë herë e kena ngu, e kena marrë, e kena eksportu demon për kompjuterit në telefon. A në të se edhe naj disat ka metë, edhe një 20 vjetë e ardhshme, e ki qëtë lifestyle edhe ma një Dëshira e për vitin 2020 është më bu milioner, pa koncerte, pa studio, edhe pa koncerte, se di, Edhe janë një vëllajnë, s'di, a ka naj kush naj dëshirë tjetër, po kena vakt edhe pak më bu milionera. Jo, këtë thua anku është, anku është, e nxona vetën një ditë tu anku, kur më ka kujtu që kom mujtë me punu një punë pe 8 deri në 5. Pse, kishe zgjedh ma shumë një punë pe 8 deri në 5, a? Kur më ka kujtu që qaj e shkon opsioni tjetër, do me thonë, jam falenderus. Se ka njerë njeri qohet kështu pesht, a din e shoh vetën ka pak, këtu mi vetë janë qafë në aeroplan të shku, e tani më veti kush ka shkon të janë bërë në koncert. E të arë të do një fotografi, e të don komplimente. Të më komplimente, e unë e të e lujt. Vitën me këngë tuja. Po, unë të e lujt të madhe në atë që këshe fort shumë e mjollë, kur përfundon koncerti, kur merret pagesa tani njeri harrën, këtë lodhjet edhe pritjet edhe mundimet. Qartë të ndodhë zakonisht me krejt, jo veç me llojin e punës sone. Veç për dallim për neve, jo i keni mrena natës, na duhet me pritë një mujtë shkretit. A mu do ka dera. Dera, hade. Kush është a thu? Kush, kush ardhi i dyti a thu? O! Ku je lojt? E mirë. Mirë se erdhe. Ka bon, mirë se gjeta, e mirë. Ej, Shtim për ty mas pare. Faleminderit shumë. Urime. Që jo të lesh aty. E jashtë të ka E, more. Unë jam a dhurat ma e mirë unë lulet. Sa është një gentleman? A? A dhurat ma e mirë unë lulet. Kë, Pak, që edhe ti me durën gjepa se s'po kuptoj. Dhurate, e, ato lulet e kuqe dalin nuk e Hajde ne. Hajde, hajde, hajde. S'ka gajle. Qërë të shaja, sene. O, lodhve? A i mirë? E mirë. Qa bone? Qysh kalove? Mirë. U lodhe pak shumë? Shumë ftoft Me këtë, me këtë fund vit të bukur? Oh, shumë koncert of course edhe te. Qa do me pi njëherë? Ka vend bardh, ka po. birë beg, ka çaj. Një çaj kësha. Ka lëngje fruti të ndryshme, pemë. Naj çaj kësha. Çaj, çfarë e do? Kamomil, fruta male, ment ose brusnic. Që pa një vjertë bërë, se atë të ashtë deti, bëjsh, e deti. Shumë nice, kjo që më një çaj. Faleminderit. A ftoft jashtë, a? Shumë ftoft, ketë, shumë, shumë ftoft. S'ja pak veti të se pas ke te e botër. Ta që sa. Të emocione. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Gëzuar. Një artë. E urime me të në akmirat, ishallah edhe ky vit, që po hymë. Juve ju ka ra më po bashkë këto ditë? Naj koncert bashka, naj kafe. Verës, verës këna pos koncerte bashkë. Jena knaqë. Butrinti është njani prej kolegëve, se të shush kolegë, ndajna shok, po edhe kolegë po, në industrinë e muzikës, ma shumë të më me ta. Po. Kështu, gjatë prej fillimit karrierës. Po, edhe jeni me moshë pak a shumë Pak a shumë të njëjtë, po. po. A ne kë jena shok, pse po do me thonë që këta tjerë si ki shoka, çka? Jo, është shumë e çuditshme, të paktën për mua, unë kam shumë shumë probleme me bo raporte. Disa herë edhe kur jemi taku kështu. Raporte shoqërore me njerëz të industrisë kam shumë pak, se secili ka punët e veta, budallakinat e veta, çmendunitë e veta. Butrinti ka qëllu ka pak i çmendën kështu. Si jo në ngjashëm, kush e më shkon babit. Bash mirë. Po më vjen mirë që kom thirrë dyve pra. Edhe pse pak a shumë e kom di që jeni dosta, po jo që kaq, jo që kaq shumë. Çfarë do të thonë? Jena dalë, jena jena shku nëpër klube me Yllin. Aty ne kena një farë muhabetin e njëjtë, kështu që bëjna e gare, dalum. Moti që që sot që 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 dhe kena dalë një herë. Hajde, kallzona i trep najka. Jo, A, me dala, kishe naj koncert ju ka ndodhë diçka. Ja me Jo, koncertin me mos me kallzu, a jena reality. Kallzo, kallzo. Gjithë çka kallzohet këto. Veç mos sharro Pyetje shumë, ze. përgjigje, Jo, shumë. Interesime kureshtje. Një herë e kanë qenë me amra s'po flas, a? Po dhe çfarë do me kallzu? Veç me amra s'po Ka flas. gale, për afërsisht Ah, të merr vesh e jo me. se me me. Okej. Kena dalë një herë në për kafe, a për çka kena dalë? Për krug, a që mi thonë me një dy goca që kanë qenë të industrisë, janë Goca, shoqe, fansa apo Shoqe. të pranishme? Kolege. kolege. Nëse po. Ah, Edhe- okej. Oh, qëta Nuk e është me di. di mëre. Nuk e di qysh kena përfundu na në makinën e tyre, Po. të gjatë rrugës, nuk e di as ku shumë të shku. Unë se di ku na kanë të shku. Në çfarë në çfarë ore ka ndodhur kjo? Ora 10, 1, 2. Orët e hershme të mëngjesit. Edhe fillojnë fillon një farë një farë vibe pa lidhje se fillojnë me fol ato për industrinë e muzikës, për kangët, për këto tripa baba. Edhe unë jam pak ma i ma më vjen keq, Butrindi është pak ma direkt. Është pak ma radikal, kuptimi, direkt ja thot bam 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 bam, Aha. po. Edhe pa të nalë të një punë për benzinën, se dhe tash ato po kthejmë, këshyrin neve që me dal. Na me marrë diçka me pikë, me thot, pa dyre dy mund. Shumë kisha pasi. pa me dhe ti ndal- për kono fjala po. Jo, kurra dhe s'mush me. Nejse. Ai zot më rrë, s'ka zot, shans. Gëzuar për këtë story të marrë. Gëzuar për Gjithë gjëra që ndodhin. Butrin të na porosit për darkë sushi. Kështu që po besoj që je okej. Dëner se sushi gjën për kësi. Do flije porosit. A din që hojmë qëtë me... Ja, pero ja, me ja vi- nisim me sushi se shkon në vend bardh. A, ne, po ta bojna Na ka qenë. pru serious wine, mandej vazhdojmë Kry, se me siguri kena me kalu një natë të gjatë, plus të besoj garant. atmosferë dhe dikur ka fundit gjithë zakonisht ndodhet kur dalim darka, e keni vrejt që del për naj rast ose me shoqni, hana të farë sallate, dy, tri gjethe, naj farë Përfundon të peshku, hangër edhe në hamburger fund me përfuton vo, në ora në 5 hamburger mëngjesit. ose naj pizza ose naj Dy dynar. ose- jogurta. Normal. So gale, se ushtroni jo po më duket, po? Ushtroni jo të Që që shoh ka një do fotografi që i I qatë qas pak për me trenerin të tregu që me Petrit, po po, me kallzu që diçka po, po që venën që tasht pe pisat sot po bojnë haram. E për shembull, ku masi ku metën më këta? Që kena Ose zakon, a ata gjithë tashëm, gjithë ose mu vënua. ose janë Por keshtu lidh me Instagrame, me tripat Instagramit. Për shembull, mu ka njerë më ndodhë shumë shpesh, është edhe me artista, jo veç me shoqëni teme, qatë shumë sene që qesin, me që bëj shpejtësi kështu, as si këqyri që ndodhë. A ju ka ndodhë juve në herë që kjo, jo? Që, jo të shkon nerva, po për shembull dikush që poston konstant plot në ditë, si me thonë 2-3 20-30 poste. Po. Unë e Që injoraj, që bon unë veç i skip. ka përcaj. Unë zakonisht në Snap ku dikon do shok edhe e të projnë kështu të qisëm shamu një kongë 20 herë, apo në që se hekin hiq, veç a bëj blok. Direkt blok. a? Blok ja bëj, po No, bre. s'e s'e bëj ato. Mu më ka ndodhë në Instagram, se më ka ardhë keq me bo blok ose Unë ja bëj, unfollow. unë e kam shumë njerëz, edhe të industrisë që i kam mute. Mute, Storyt se edhe ma i mirë postet. mute për Instagram. Ti vazhdon me pas follow atë, se këqyr, mund është me ja bu edhe ti mute që aj mos me të po ty. Ama më sa për mu, unë do me thonë qatë shumë i injoroj Insta storyt edhe postimet, edhe like-at ka njerë i kam accidental, do me thonë, më me bu like diçka kesi ose një diku. kështu që jam ja ju Po kështu kat. apo Që ne? bën like-a Ama kështu Insta del storyt përpara. që e di që njerëz e shoh që i këshyrin edhe snapat edhe këto, ja. Një pyetje kom për juve tash. Pyetje, Kon pyetje, kishit- hajde që ti. Për kon kishit thonë për estradës që si dash me pas Instagram hec si ju shkon nerva që shtu të si sa. Shumë, a di që shumë pak Një, mor thuje. Jo, ja, po s'pa tham. A tash Me do thu me tre- thonë ti ja ke nis për këtu et, për që tash ja ke nis mos s'u me më, no, mos jo, me mos- shpalos. Kush për shembull? Jo që të shkon nerva, po që poston shumë edhe që ti i kishe thonë më fal, apo qohesh, apo e mshel Instagramin se së për ty. Okej, s'ke pas pse hen Instagram disa ditë. Prej, okej. Erzaj S'ke dera. pas që ka në Instagram, Po, e por vërtet. prap, Erdha, pritëm një sekond. Oh, mirë mrama. Se u avullët. Ife! Hajde se s'ka gari. Bukuri. Zonja dhe zotrin. Fifi para ishte. Oh, a jeni mirë? Qa po ban? Ku je zemër? Oh, ku je kom, arra. A po do të kalu qëne, apo rëmi qëne, ka unë Jo, që kena gratë. Granimi këne. Granimi knejna. Ku jeni më re? Qa, mëra. Qa bënë? Ama që qoftë të talo jashtë atë? Shkuta ma dhe që? Faleminderit, zemër. E, mirë se erdhët, ha? Mirë se gjetëm. Qa ka mëra? Ku jeni dhe? Ku jete? Gjigimat e qajt, mos më Po, thuaj. si qajë në këzë. A bën me pi qaja? A po dhe trinat lodhe, të këzë. Hej, a kena me përvlu qaj ma vonë? Unë e kom qitë, Unë e qes. të përvlej se ti O, e di si që e nuk për pena çaj, ti ti na e gaj, vlerë. Nëse do ose çaj të rusit, ose i kam edhe do çaja tjera qëto. Faleminderit. Ndryshe ka me pi dhen Jeni bardh, mbledh keq sa birë, të dalë që këne. beg, ose naj lang të frutit. Për çka jeni? Unë për qaj. Okej. Për qaj, anë s'po të A lata. tregon mu qysh mi qitë çajat? Po do me përvlu çajin ti a? Hajde, A gati din me kam përvlu krejt. çajin? Jo, a ta përvloj unë, je prezidentin. A zë hajde për me. Ecve Butrin ta din me përvlu çaj. Po more që s'di, ama. Po qa ki aty e qatë do ujtë një Po të me qitë. Na lem pa pi Çaj çaj. edhe ditën e mirë. Edhe lanë që aty 7 Ku më orë. qitë në qaj, jo. Ti ju si një konë kësaj dhe heq. Heq si një Haj konë. që ashtu gota. Hej, veç do të me mush edhe Dashur pak shkimi. Ku je A je lodh? lodh? Sa ka A je tre? mirë? A je mirë që ke bukë Faleminderit të që na ke thirrë sonte. Faleminderit që ke gjetë ku marrë. Që dhe nana edhe jetë edhe kënaqemi. Po, valla. Jo, Se do do, të la me po qa me porës me këta dy që non stop. Veç pak, pak, du të më Punë, me qitë. koncerte, kur Po, vallojnë. Ylli i thash edhe ti dhe unë na A po veç një sekundë, a e ki mushtë po, për po, këtë po, ilaçin, po, apo? Jo, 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 beloq, po do të me lanë, se do të me përvlu këto. o. Ta pim nga një gotë. Pak. A po dhuti? Hajde fift këqyre. O, zot na. Hajde, Unë e kom po gati. Veç nuk- unë jam pak katunare, s'di me dhejs kësi farë. E, unë e di. To? Hajde po të rinë te? Ku, ku do na me qitë qëtu? Qëto? Cëllën ploqë. Qëra bre ploqën tash. O, Tash i bjen më gojë? Dhe, Unë jam pak katunare, unë jeri me Bravo, kësi farë teknologjia. Na, na me kësi, me kësi plina, ne me qitë me plina të edhe. Unë jam mësu me plin, motër. Na me plin, jena mësu. A e lëshut? Leje, leje, leje. Ajo nuk Po, bën me duhet me lajt. najt tash kjo. Unë jam shumë keq se çajin kur e qet, se unë jam specialiste e çajit. Ndryshe, Hajde. Çajin kur e qet, nuk guxon me lanë çajin e thatë, që A shto thash? kupen për mi. A Se mua thash? pej avlit avullohet edhe bot E qa duhet me bo? Me qitë pak Do të me ujë, apo? lanë në veti këto, kjo vlon, mas nej e merr, e shpërlan E di, e di çajin, ato unë, e po. derdh, A kina i ujin se- e parë ja derdh, Ku e ka? edhe ujin e dytë e lën tani mu zi me vlon. Okej, kjo dej mas nesër Faleminderit. Pjeni, pjeni ka një birë se procedurë. A ne a bën me marrë në një qësene, pra? Po. A, që për marrë strawberry. Pse pianisti me çaj kur keni me përfundu me birra? Po, njëri do të me nxe njëherë këtë fyt, këtë kryl. Apo do të të Qa ka nej sen, që po kaloni? Mirë po doke Ç'kemi? shumë mirë. Faleminderit. Shumë bukur po dokni, edhe na po dokni shumë mirë, edhe ju po dokni shumë mirë. Faleminderit. Edhe ti po duka te për loq. E a bo në bu gëzuar me langja? Po. Do këtë është bad luck, po hajt. A po a? A Hajde. mujna me bu gëzuar për shoqën tam Fife njerë, Gëzuar, për sukses që e ka përmbyll vitin që e lam pas. Gëzuar. gëzuar për Fifin, gëzuar, gëzuar, urime. Gëzuar për Jo, Libertën, mos gaboj, gëzuar kena me për kajt ma Shkurtën, vonë. gëzuar Për një me për Lutra. Fifen, Edhe gëzuar pak. për Yllin, gëzuar për Juve, gëzuar për të gjithë. Varet në i sen. Ani. Gëzuar! Gëzuar. Sa herë gëzuar një herë tash? Tash për të gjithë. Po zëri mi A së tash po për krejt neve. Çaj Të të gjitha pite. sukseset tona të përbashkëta. Unë e dredhës. Bravo, drejt. Ata në Shqipëni kishin thonë uh, lule shtrydhe. Ata Ose ishin në di, knaqë, por thojnë po thonë. gulugut, ki thojnë drezës. Gulugut. Drezë, lule shtri dhe gulugut. Drezës i thojnë që ashtu në për Kanë vende të kohë ma ndryshme të lirë në se Shqip- na, për Në shqiptari. Kallzoni na i sen qysh ke ky vit për juve, a qysh ka luta, qa bënët, a e dashtët kush, ka na ju deshti kush, a. Mu vëlla, E dish të këtu, shumë e bërë. Këta dy pare se kallzoni një farë ngjarje shumë interesant, që kish ndodha mas ma kallzun me kanë edhe pse ju thash me njëra nisët e mos me kallzu emra, po ma vonë s'ki qare pa kallzu për hajtë se këtë kur ti pina dy gota i kallzon, ai ke. Po, i normale në që tash pret edhe pak. Ka gjysa natës. Me emër Pse nuk mbi po të emër. Qysh funksionon shkoj kjo? ky vet? Po funksionon, po Se ka pagurime na e... Për mu u kanë shumë i lodhë shumë vëlla që ky vet. Qështu po rrim, po s'po funksionon. po dashka me lut pak. Lute, lute! Dhe se qatë kaftor qatë je, e, Po e lute, na na mi. Për mu kanë shumë vet i lodhë shumë edhe kom pas shumë punë, po e, njëkohësisht u kanë shumë i suksesshëm edhe unë jam shumë krenare me vetën tem për këtë vit që jena tu e lanë mas. Edhe kom shkrujt shumë kangë për artista edhe për vete. Kom nxjerr projekte që një, dy, a tri vitin e kanë dështu kejt, as nuk dihet që kanë dalë, po une jam gjithë pro asajna që sa herë të qosh, sa herë të bjen, mund është mu qu, edhe kur qosh, qosh hala ma fort. Po, e vërtet. Edhe është nice kur i shkruan muzikën vetë, se është e din që okej, qëto e bone gabim, se e lën fajin kërkujna, e ki fajin vetë edhe thu okej, herën tjetër do na me provu pak ma mirë. Normal. Nuk do Kanga që Qa po pare dash, se thash, dash, kur dalë të preh që Anisi ta knoj pak një në refren, po s'di me të mirë kam lidhe, kështu që e lash krejt. S'po më pëlqen që tha që të kanë dështu se s'është e vërtet, do me thonë, s'ke pas ka hen ka del, pa e ngu kangët e tua, E vërtet. tash njeri për vetën është ta ka njerë nuk e den, po Faleminderit. do kangë E, ecën, do dhe kangë nashta po s'ecën. kur nuk i do këtë që o boll, edhe tani gjithë... Ate Jo, në po bona- flas për një dy këngë që garant as ty se din që kanë dalë. Hajde, Apo për kupton. shembull. Ë, Indianja. Po, A din? Qysh nuk e din? Mas Indianës, a din cila këngë ka dalë? po hajde thuma titullin. Ta knoj, hajde. Tu ma fishe, na fishe. Mire pas ka pas. Ky Po, me tituj qato- pak ka problem se Shkurta e pret se klinata është e gjallë. Ti shkurt? Unë e unë pas një vit sa të mirë, sukses shumë sa i përket karrierës, kështu për jetë private nuk e kom pas vitin e mirë. Sigurisht, nështë keni pas mundësi edhe me pa në prive, Po, që, pas një histori që... që kemi veç përgatitur që shkurtën. i kam tregu për smundjen e babës tem, kështu që tham u kanë viti ma i keq një jetë për mu, edhe u kanë viti ndoshta ma i mirë një jetë për mu, për arsye që babi i ka shpëtu, i ja ka dalë smundjes edhe tash është mirë me shëndet. Bravo, bravo. Gëzuar për babin. Gëzuar. Nashta edhe për këtë arsye kanë ndodhur në jetën kohë qëto sene. Në anën tjetër të mirë, në anën tjetër të këqija që me pas pak të një balancë. Po shpresojmë që vitin 2020 për secilin prej neve edhe për krejt kolegët tonë ka me qenë i mirë, me shëndet, me shumë lumturi, edhe me lek. Me shumë lek! Gëzuar edhe një herë se gotën s'di ku e lash që Ama që do të pak se të gota e dytë, të gota e pestë se unë kam që më ka një kur duhet Gëzuar, dera që më çdo. do të kërcet. A, e gëzua se pesena gotat. Apo ma qatë edhe mu pra një gotë ven. Qele një vende nëse din Pa dikur pe se unë ju çajit në 10 qele. Bravo. A është dera apo më duket? Pish? Në qajnë po më duket sonte zëna me pi heq. Los po Se bën s'është u bë. shporeti. Kur s'po ma? Shporeti. Po da, plini ma sigurt është. Unë Edhe bash, i poshtë, tak, tak, e shën. Katunor, katunor, po Ja, plini na i ka qatë. shpëret druve, Na i shpëret alo ma i druve, mirë bëhet zjerr. qajin. A ke bona i koncert, ju gjithë në koncert po qa. Nuk e ma shumë kohë koncert që kjo, se i krejt, na u bo bashkë. Unë nga Shkurta, ka njerë shkurta. dom uji nalet, unë s'nalna. Ka qenë interesant takimi jonë i parë, ku normal shkurti edhe nga afër, po edhe nga televizioni, unë e kam njëjtin mendim për ty, shumë të lartë, po kur kena nejt live për herë të parë, unë jam shku dhe ja kom bo, a me me kallzu? Po. Pa problem. Jam shku ja kom kallzu, ula nga thash shkurti, thash vesh po du me thonë, thash që uh, vlerësoj thash shumë, thash menoj thash që je njëna prej vesh e ka shu dorën që tha. Po Po Na mërë në nënë, tha e s'ta këtë qafe, budalla. Kjo shkën me bit, a? Faktikisht, kjo nuk e bash qështu e sham, ja ke pak ma ndryshe, po e sham e po. Filloj ylli tu më komplimentu mu, Po për respekt të që s'kuqa. edhe unë e shof, e shof, e shof, e pe pres që po thot. Faktikisht ishim bashkë me Florin, me Brunon, me Po. Klajdin. E thash, a e kryve? Thash, tha po. E thash, mos më picillav, këto. Thash, edhe mos më keq qa, po fol thash si njeri se pip, pip, pip. Edhe kështu që pi asaj nate e kom bo birë këto. Se, po. Ne mu Biri jam ki. shkurtës. Se me Brunon e kena një farë historie të saj o birë, o birë, edhe me Imagine, Erkandin, edhe komplet ekipa Imagine, që na ma u bon vite që sa që punojna me ta me videoklipe, dhe kështu që na ka met pak me Brunon, ku i o birë, Bruno të folë si Prishtin Ali, edhe kështu që une t'i thonë Brunos gjithë ku i o birë, ku i o birë, edhe atë natë e bona edhe yllin birë. Kështu ama automatikisht. E mu do los thonë, shka 20 ki? sekondat e parë takimit. Se mu bi, dëgjysh. Oj, bia jo. Hej, a di qysh këtë, di qysh më... Ki si fëmijë të mi mu keni bo. Jo, vetëm A di kjo mama. sigur i ka bo 57 vjet, 57 Me secilin vjet, prej kjo. juve, unë e kam një raport shumë të mirë. Ti e din raportin me ty që shumë e kam, që nashtë njerëzit nuk e din. Edhe që nashtë i kujdesna edhe për shumë sene tjera të fifit edhe në privatësi që konsultohemi bashkë. Hop. Edhe unë e për të kësajna. Po, faleminderit. Me butrintin është... Sho, me sho. Ma ti marrë këto dhe kam Ma ti mirë. marrë kjo. Me butrintin, do më thonë, unë jam ajo shkurta që e kom ftu në skenë, në fillimet e tina, na kanë ra shumë koncerte bashkë, Shumë ekstrem. edhe kështu që mënyrën më të mirë të mundshme unë jam mundu me prezantu, se e kom pa talentin e tij edhe e kom pa se sa shumë pe dojnë njerëzit edhe e kom përkrah gjithmonë bramjet tona që na kanë bashkë. Edhe me yllin ma po dihet, qysh atë natë. Ylli i bukur. Ylli i bukur edhe Shumë Kështu i që bukur je. ju kom për zemër krejve, edhe veç du m'ju pa mirë edhe suksese. Faleminderit. Ti ku i ke ndrisat flakt? Ku si bëj flokë që çonë, unë i mirë çonë. Hey. Çdo çohesh për ndaj Na falni për mungesën. E kam një surprizë për juve. Hajde, Denera, Shefi i kuzhinës nga sushi, sushi, hajde. Sushi, hey! Hajde. Yeah. Hajde urdhno. Çish atje? Sushi for you. Oh, You're gonna make an spe specialty e for us, fli, right? fli, burek, no burek, Later. Ja, ja. later. Okay. Okej, diçka tash pe, po, këkna unë. Ka dalë vakt se qytar kena me Po kjo hangër. nuk të ngin me, për shembull, mi hangër dy kësi, dy ase dy kësi. Kjo Ka do plot shmo hangër sene që kanë krejt. me ardhë. Për shembull, unë këtu si hak, kështu Po ndryshe, yll, a ki ndaj pyetje me ja bo shefit kuzhinës se e kemi ndirin me pas sonte këtu? Sushi ka Unë është e kom porosit delivery, po se prita që ka me ardhë surprizë dhe kjo do me thonë me, na i pre, me i pregadit gjanat live këtu derisa na jemi të bo muhabet. Thanks a lot for coming. Oh, nice. Thank you for coming. You're welcome. Thank you. You're welcome. What's this made of? This is a uh, Manhattan roll. This one. Okay. Yeah, inside we have fish inside. Three fish. Three kind of fish. Salmon, tuna, and sea bass inside. Eh, are we supposed to eat with the sticks or can we eat like Yeah. cutting like villagers like this? Yeah. Qa ka detën? E, mi ka të narë, ka të narizën. Nuk den We have uh, A po soya kalojmë sauce në tavolinë derisa ta luajmë shefin me na pregadit Kalojmë pa diçka speciale. Për që e bo këtu? Mi hangër. Ti hajnë është pse? Jo, na në tavolinë. Në tavolinë hajna.